i aliancës dhe partneritetin strategjik me SBA. Tash, unë sot isha shqetësuar për një sand tjetër që ndodh kënë shoqërinë tonë, në qytetin tonë, në kryeqytetin tonë. Çfarë shumë kishte dezinformata, saqë pritej që nga Tirana sot do të ndodhte një bombë atomike në drejtim të Prishtinës. Fliteshin, shkrueshin në rrjetet sociale, njerëz që krijojnë opinion, do të ketë lista të zeza, do të goditet ky, do të goditet ai. Kjo është shumë shqetësuese. Në korrist të Kosovës. Kjo tregon diçka. Kjo tregon shumë. Është e tillë sa dezinformata është shumë e rrezikshme. Dezinformata është shumë e rrezikshme. Nëse nuk ke informata saktë verifikueme, po mirë. Dëgjon lajme të tilla, këto janë fake news, janë dezinformata. Natyrisht. Jo, jo, është shumë shqetësuese. Vetëm pse? Dëgjon nisa po dua të them, nuk shkojnë njerëzit ndoshta të informohen nga çka shkruan dikush në rrjetet sociale. Jo, ka edhe një raport. Ka edhe një raport Progresit të Bashkimit Evropian të vitit 2022. Ku një artikull i veçantë i atij raporti flet për dezinformatën dhe keq informimin e njerëzve në Kosovë. Për dhe bën thirrje si raporte, un po them se sot po besoj se duke folur ambasadori amerikan në Prishtinë dhe duke folur Blinken, sekretari Blinken në Tiranë, ku shkon e informohet nga çka thot tash Ilan Fisteku në rrjetet sociale. Të kërkuar mendimin tim, un po jap mendimin tim si e kam observu ditën e sotme. Ishte ditë. Po vetëm ne po flasim për deklarata zyrtare zotë Rasi. Po edhe po ne po flasim për e bëjmë një emision për rrjetet sociale. Jo, jo, unë ndërlidha me takimin që u bën në Tiranë dhe pritjet që paraqyqoshin se do të na vinin të këqijat më të zeza, më të mëdha. A mund t'i harrojmë pritjet të flasim për deklaratat konkrete? Po tash deshta me dalë aty. Pikërisht. Deklarata e zotit Blinken ishte e thjesht, nuk ishte ajo që u prit, që do të ndodhte ndaj sulm i radhës ose do të bëj publike ndonjë listë e zezë e njerëzve të Kosovës. Dhe ishte një vizitë që gjithë që përcillin diplomacinë amerikane, ishte vizitë që u bën në kuadër të përgatitjeve për samitin që do ndodh me Ukrainën. Dhe fatmirësisht për neve si shkom shqiptar, Tirana tashmë është kryeqendra e Ballkanit Perëndimor. Kjo është arritur shumë e madhe për neve. Dhe kët duhet ta shohim si lajmin më të mirë që vazhdon Tirana të jetë kryeqendra e vendimarës në Ballkanin Perëndimor dhe Serbia tashmë është eliminuar përfundimisht nga hegemonia e saj që ka pas dikur mbi këto territore. Kosova ku është në këtë mes? Kosova përsi përkthen ata që tash në fillim. Një partneritet strategjik i definuar qartë i marrëdhënieve bilaterale Kosovë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këtë partneritet strategjik e ka edhe Polonia me Amerikën, e ka edhe Gjermania me Amerikën, e ka edhe Izraeli, dhe në kanë shumë të definu me shumë të qartë, dhe mos të jetë vetëm në formë deklarative, nëse u përmen këtu nga dikush më herët që ne jemi shumë të paraprirë me folë vetëm për me statuseve konferenca, por të shkruar, të dokumentuar, të vullosur, ne ende nuk kemi një dokument strategjik të marrëdhënieve tona me partnerin kryesor me Shtetet e Bashkuara. Se kemi pas asnjëherë. Dhe unë mënoj që duj pas këto zhvillime, duj pas këto zhvillime është vendimtare, edhe diplomacia jonë të zgjohet nga gjumi, të zgjohet nga gjumi, të lënë pak anash takimet me diasporën, e të kthehen punës për cilën janë të thirrur. Është esenciale që alianca jonë me SBA-t jo vetëm të ruhet, por edhe të ushqehet me bashkëpunim. Veç këta njerëzit që sot janë pajtona, shumë veç këta që sot janë duke udhëhecë diplomacinë e Kosovës, nuk i kanë kapacitetet me bëqit partneritet. Edhe i kanë pas 3 vjetë mjaftushme me bo një haps, po ku edhe nuk e kanë bo atë hap. Problemi e që, pra betëm, nuk besoj që nuk dojnë, unë besoj që nuk dinë, që kemë frigon, nuk menoj që kanë mundësi teknike. Nëse nuk dinë, atër USAID ka eksperta që ju ndihmojnë. Ama jo, kam se s'po kalzoni që ka qenë ofër me fillu dialogu për partneritet strategjik. Nuk e di, se me ditu në kështë e kalzu, kalzon atje pra. E dinë se ka qenë publike informata, po ka qenë publike informata. Si që është nuk e di. E, po që është për dinë e kënej kështë e po lezon lojmë. Nuk e di, gjoma lojmë, në tregom atje për dishe pra. Ka kanë investu në fillim kur kanë arën për shtetë Albini me vjosën në Amerikë. Bashqito me po.